Një ure e madhe në qytetin amerikan të Baltimores që kalon bi lumin Patapsko është shembur duke zonë poshtë një anije kontinjerash. Ura u shem dhe u zhyt në ujë rrethorës një 30 me orën lokale, 6.30 me tonën, bashkë me automjetet dhe njerëzit që pokaloni në të. Një operacion masiv është në zhvillim për rikuperimin e personave të humbor. Ndërko Ania kam betur e blokuar në pjesët e urës Francis Scott Kay, që është 3 kilometra e gjatë dhe që shërben si një aksi rëndësi shumë rrugor. Disa punëtor në dërtimin do dhe shina atje në momentin kur objekti u shemë. Kretari bashkisë të qytetit e cilësojnë gjarjen një tragedit të rëndë. Në nuj, ku temperatura është rreth 8 gradë Celsius, janë konstatuar makinat të shumë që ndodheshin biur në momentin e rëzimit. Për momentin, zyrtarët vendas kanë refuzuar të flasin për shkacet e shembjes, duke deklaruar së është ende shumë herët për përcaktimin e tyra.